Që gjithë edhe televizioni i Cyri Blu, përshëndetje këtu nga Tolikoni i Cyrihut, ku para pak çase përfundoi edhe kuvendi zgjedhor i Fondit Humanitar të Kosovës Lindore dhe u zgjodh kryetari i ri. Këtu pranë meje kom zotrin i cili do të na prezantohet dhe të na thojë disa fjalë rreth kuvendit i cili tash pak më parë sa përfundoi. Unë jam Ahmet Bektashi, deri tash kam qenë kryetari i Fondit Humanitar, aktivist i fondit. Shtash jam piku vendit, sotëm pik ti momenti jam kryetar i fondit. Humanitar të Kosovës Lindore, Preshev, Medved, Vujanovc. Pa rrjedhja ku vendit ka qenë një rrjedhje për mendim temi natyrale. Ndo shta muj pak masa pak ka qenë e zbehët, mund të thëmë, po këta njerë që kanë qenë, këta kanë qenë natural edhe realisht kështu që dojnë fondin, jo këta po dhe tjertë. Po unë edhe asë synim e kom, se aty është bashkë thelbi jem, aty është ku mund fle shpirti në ndërtim, se ndërtimin e du, kështu shpirtin ishte du, ndërtim pa falimderit për juve, urime, falimderit për juve.